Kam në studio Gjergj Lekën, shumë faleminderit që jeni këtu. Mirë se të gjej. I cili sapo më erdhi është një nga të ftuarit e rrallë që edhe me njerëzit tu, me kameraman, me regjisorin, pas kështë patur, unë nuk e di, një marrëdhënie shumë miqësore. A shqyqyrë them miqësore, nga ty pres çdo gjë me ta. Miqësore, dhe kjo vjen për shkak të faktit që Gjergj Leka është njëri i televizionit, dhe përveç se është këngëtar dhe njëri i muzikës. Po, me qëra fjalë, ti si e kualifikon veten? Jo ashtu si më kualifikove. Do me thënë, kënga mbetet e fundit kjo. Është e fundit kënga? Po, është e fundit, unë s'jam këngëtar. Këngëtari për mua duhet ketë veti të tjera, por unë jam kantautor. Do me thënë që është më e vështirë se ti është këngëtar. Ka shumë kantautor në Shqipëri, se duket sikur... Jo, ka, disa kanë qenë të fshehur, që dikur, po të marrë një emër, që Francesc Radin, që u shikte atëherë me shumë simpati nga populli, po jo me simpati nga tjerët. Por ka dhe shumë të stisur që janë bërë vonë, kantautorë se nuk kanë gjetur këngët e duhura ndoshta të shkruar nga kompozitorë tjerë. Është gjithmonë kjo dilemë. Jo, unë kam parë sot, për shumë, Elvana Gjata kështë bërë vetë këngë në vetë. Mos bëjmë krahasime që nuk shkojnë fare, s'ka lidhje. Kjo ishte një provokacja kështu e pastër fare. Po flasim për personin që mori çmimin e dytë në festivalin e Radio Televizion Shqiptar. Në festivalin që bën sot Radio Televizionit Shqiptar. Që nuk ka të krahasuar me... Jo, që nuk mund s'do ta quaj as festival. Shi. Nuk e dija që mund kështë të opinion ka... Jo, unë jam adhuruesi numër 1 i Radio Televizionit Shqiptar. Sepse nuk mohohet nëna. Për mua ka qenë nën, na ka dhënë, edhe i kemi dhënë. Por... unë nuk e di, kam qenë i ftuar kohë më parë këtu, ty. Kemi folë për muzikën dhe të kam thënë 2 fjalë që do ndodhi kjo gjë. Kemi folë për këngëtarët, kemi folur dhe për festivalin. Dhe të kam thënë që parashikimet janë shumë të qija. Dhe nuk ka nevojë, të gjitha presin me si do dilnin. Pastaj, në qoftë se do të më bësh muhabet portalesh, unë i lexoj për të thënë që sa të këqij jemi. Se pastaj nxjerrin dhe inatet ne. Këngëtarët që s'janë pranuar, kompozitorët që s'janë pranuar, sepse festivali ka një gjë, unë do të krahasoja pak mund që me verën. Edhe vera, një verë e markës shumë të mirë, varet si do jetë anata e rushit. Me verën, jo me verë Grabockë, me verën. Jo me Grabockë, mase e bën cotë. Do më thënë, edhe vera, një vit del ndryshe, një vitin tjetër del ndryshe, se ka të bëjmë me prurjet. Por ama, në një fjalë të madhe, si është festival, ka të bëj përmbajtja, ka të bëj brumi, pasaj forma. Kur bashkohet forma, përmbajtjen kemi një festival. Po e shpjegoj me fjalë shumë të varta. Do të hapnin ty ta drejtoj atë festivalin? As të pranoj? Jo, e di pse? Sepse pikërisht jam kantautor dhe do privoja vetëm për të shkruar një këngë. Festivali është braktisur nga, ja po ta them, nga unë i pari nga shumë tjerë si unë. Sepse nuk mundet do të bësh për 24 ditë një festival. Dikur festivalet bëheshin 6 muaj. Në qoftë se ne flasim se ne jemi dhe qesharat nga njerë. Të më tha dhe Justina Alie e nga galuar. Ne krahasohemi vetëm me Sanremo, se dhe në Sanremo bëhet kështu. Çfarë bëhet Sanremo? Sanremo përgatitet 7 muaj. Dhe asnjë këngëtar nuk ka drejtën të paraqitet vetëm, pos që i mbrojtur nga autorët, nga diskografët e tij. Tekstet, kush ka fituar në Sanremo, sepse kjo në ca diskutime që kam, jo ke disa televizionet tjera, kam dashur të marrë në telefon sepse ja fusin kot. Jo po dhe bota kështu, jo bota, çfarë bota? Kush ka fituar? I gjoni çfarë poezisë shkruan italiani, francezi? Pse ne duhet të marrim vetëm që ka dhe kanë me tekstet dobta ka, sa duhet. Shiko, tekstet e dobta kanë ekzistuar historikisht, por shiko, si do dali më pa muzika e bukur dhe teksti i bukur. Ti nuk e një poet që shkruan sot për festivalin. Radio Televizioni Shqiptar, dhe këtë e them me shumë dhimbje, është i vetmi televizion publik që nuk ka spektakël. Nuk ka struktura ndihmëse për të ardhur në 10 orë në një festival. Sot nuk kam asnjë aktivitet që paraprit një festival të madh si duhet jetë festivali i shtetit shqiptar. Lera pastaj. Të mërziten sa duan dhe tjerët, që kur është futur fjala Eurovision, që për mendimin tim është një nga aktivitetet europiane më dobta që ekziston. Po, më dobta sepse nuk ngel kënga. Pse nuk funksionon
festivali i RTS-s. Se këngët nuk mbesin. Arrin Ardit Gjebreja, që është një privat, të afroj të gjithë autorët, i përkëdhel Ardit Gjebreja autorët për shkruar ke kënga magjike, që është një festival privat. Dhe në qoftë se do mendimin tim, të thrasin Ardit Gjebreja të bëj festivalit, më mirë do ishte. Sepse, ka të bëj shumë kush është ai që do mbledhi këngët. Sa fuqi ka një X drejtor artistik që të bindi Mustafajin të çojë tekstin, Gjergjin që të çojë muzikën, Elvanën që të vit këndoj, dhe mos premtoj që hajde ke unë se do marrësh shpimin e parë. Po them në përgjithësi, se jo për Elvanën. Në këto vitet e fundit ka ndodhur kjo. Hajde se shpimin ta japim ne. Vetëm se do ndalim pak këtu, po këto problemet të cilat po i ekspozon ti, për cilat ti je i shqetësuar. Jam shumë i shqetësuar. Këto edhe te festivali i Arditit, nuk janë. Ekzistojnë. Arditi është tregu, unë s'kam qenë dakord me mënyrën e votimit që ka vendosur Arditi, dhe kemi diskutuar, por duke ditur neve që nuk pranojmë të na hiqet kënga, që shkojmë duam gjithmonë shpimin e parë, Arditi bëri, duke na njohur ne si shqiptar, si jemi ne, gjakën nxehtë, hakmarrës se i kemi, sidomos në muzikantët. Ai tha, vrisni veten, gjykoni njëri tjetrin, se e dinte shumë mirë që do t'i shërbente edhe spektaklit ajo. Është zgjuarsi nga ana e Arditit. Jo, për të ka bërë shumë mirë, për të nuk ka sjellë objekcioni, ja. Po. Shpimin e parë merr sepse vendosin të tjerë ta marrin. Ashtu është. Po, në qoftë se po flasim për një festival kombëtar, që dhe EBU-ja, që është struktura europiane, që çojmë dhe këngën atje, ka disa përgjegjësi. Duhet rishikuar nga drejtuesit që janë sot në radio televizionin shqiptar, duhet të rishikuar organizimi dhe mënyra si do organizohet festivali. Patjetër. Në fakt, Gjergji, kur flasim për dy festivale, për këngë magjike dhe për festivalin RDSH, unë mendoj që ka një diferencë. Festivali i këngës magjike është një gjë alternative që e bën Arditi Gjebreja vetë dhe bën si doj. Po, kjo pra është. Za festivali RDSH është një gjë që bëhet, siç e thotë ti, bëhet televizionin publik, është festival nacional, që për cilin ka i kurreshtet veçantë. Unë nuk e di pse ka, po ka një kurreshtet veçantë. Dhe do vazhdoj të ketë. Vazhdon akoma. Po. Tani çka këngë duhet shkojnë aty sipas teje? Jo, duhet shkruajnë autorët, nuk shkruajnë autorët të festivalit. Po e përbuzin, jo. E znobojnë, qa? Atëherë po të them diçka me që unë e kam filluar në 78-ën këtë punë. Nuk duhem bërë kur krahasime, se kam dëgjuar fatkeqësisht dhe kolegë të mi që thënë kur ishim ne. Qa kur ishim ne? Kur ishim ne, kishte ca gjëra të mira, po kishte edhe shumë gabime. Edhe në kohën tonë ka pas artistë të përkrahur, edhe në kohën tonë këngët më të bukura merreshin, ishin këto gjëra. Por ama ka pas diçka që unë e mendoj defektin kryesor që ka sot organizimi festivalit në radio televizion. Këngët bënin 6 deri në 7 dëgjime. Ishte një redaksi muzikore me rog, dhe këngët nuk zgjidheshin kot. Nuk vinte kot Limoz Zizdari, Kujtim Laro, Çezdadeja e tjerë si kënga vinte, kompozitori e luante njerë në piano para redaksis, nuk vendoste akoma redaksia, mblidhte të gjithë këngët, orkestroheshin të gjithë këngët, të gjitha, pa hequr akoma asgjë, dhe kalonin 6 erë këngët, duke u skarcuar deri sa vinte në fund. Dhe prap, edhe pse ishte ajo kohë, që të merrte dreqi për një fjalë, kishte një redaktore përgjegjëse letrare, Juliana Organxhin, kishte një redaktor përgjegjës muzike dhe 8 të tjerë që i rinin pronto kompozitorit, këngëtarit dhe poetit. Këto gjëra dhe këto struktura sot fatkeqësisht nuk ekzistojnë në radio televizionin shqiptar. Dhe në qoftë se ne nuk vim deri në nëndor, kur mblidhen këngët, nga janari deri në nëndor, asnjë telefon nuk i bëhet asnjë kompozitori. Ndrohen çdo vit regjizorët, merren nga jashtë, e tjera, jashtë të vëshës them, sepse i kanë dhënë më rëndësi anës vizive se sa këngës. Këta kishin marrë dhe autorë të huaj, kishin marrë dhe... Jo, unë shumë kam folur për atë, po në qoftë se unë nuk e kam kjo, kanë ndruar rregulloren, se jam interesuar, kanë bërë një rregullore të re që lejohen dhe autorët e huaj. E kemi bërë ne si shqiptarë, unë nuk i futem këtij muhabeti, por në qoftë se ne shqiptarët nuk po çojmë këngë të bukura, ky nuk është faj të vëshës. Unë faj të vëshës, RTS-s i vë në mënyrën si e ka menduar për ta organizuar një festival. Aty ka shumë mangësira. Do me thënë,
nuk kanë më veto as ato që punojnë atje. Ata që merren me muzikën sot në RTS s'kan veto fare. Ta keni qartë. Dhe vendosin kush vjen. Sot do vi për shembull 6 leka. Vendos 6 leka për çdo gjë. Nesër do vi Laço, do vendosi për çdo gjë. Nuk ka një kolegjalitet që nga zgjedhja e këngës që të merren këngët më të mira dhe më e keqja që shumë autor të vërtet të këngës e kanë znobuar festivalin. Nuk shkruaj. Po këto nuk është këtu më duket mos kur ka marrë modelin e Saremos edhe Absolutisht ka lidhje Po fare. jo, atje kur jepet me stadion patë, ti mund të korrigjosh atje di më mirë. Kur jepet Bonolesit për ta drejtuar, ai është përgjegjësi i gjithë festivalit. Ai është përgjegjës për të kontrolluar shumë gjëra, po nuk është përgjegjës për kush kompozitor do sjellë këngë dhe kush nuk do sjellë. Ka kush e gjithë. Po absolutisht ka kritik muzikor. Ka lënë e disa veta gjykojnë, nuk gjykon këngët Bonolisi, i dëgjon këngët Bonolisi. Nuk ke parti balerin të kërcejnë ke këngët. Po Bonolisi komunikon me autorë që ai do t'i ketë aty. Ai komunikon telefonë. Me bashkëpunëtorët që do të ketë për sa i përket organizimit një festivalit. Autorët i vendos shtëpia diskografike dhe këngëtarët. Nuk ka drejt, asi nuk shkon vetëm në Sanremo. Ka mbrapa një shpurt të tërë autorësh edhe deri ke përgatitësi që i mëson këngën, orkestrusi dhe shtëpia diskografike që është mëma. Nuk lejohet të shkojnë vetë. Kështu që ti nuk e di çfarë do sjellë shtëpia diskografike. Po mos haro, Sanremo ka hequr emra si Massimo Ranieri, ka hequr Claudio Baglioni, ka hequr Albano, kur si kanë pëlqyer këngët. Dhe nuk e ka luksin asnjë televizion që me që ti ke bërë suksese në YouTube, ku do qoftë, të garantosh që hajde ke unë sepse unë do të trajtoj të ndryshe. Pse nga këto që po dëgjoj, unë nuk jam marrë fare me festivalin u bë vite, por ama jo deri në këtë drejtë. Mungojnë emrat. Zotë ti the për Eurovisionin që është një Për mua festival mizerabël. aktiviteti mizerabël. Po e diti që italianët nuk merrin pjesë tani po e shohin me simpati. Me simpati. E dërgojnë ato njeriu natyra. Po e dërgojnë. Se nuk e dërgojnë fare. Po e dërgojnë më njëri, po janë dhe shumë shtete nuk japin rëndësi si japim ne. Çuditërisht që kur ne po marrim pjesë në Eurovision, të gjithë duan të shkojnë në Eurovision. Domethënë çdo këngëtar o autor që shkruan për festivalin, shkruan për shkuar në Eurovision, nuk shkruan, nuk ke më këngë shqiptare. Ke dëgjuar ti? Më thuaj mirë, më fal, bëj një pyetje ti ke dhe vesh muzike, se kemi qenë ca festa bashkë dhe kënon dhe me i intonuar. Më këndon një motiv të një këngë shqiptare nga 90-ta deri më sot. Një më thuj, të mban më. Edhe di pse vjen kjo? Kjo vjen sepse nuk promovojnë këngët e radio televizionit shqiptar. Nuk ka spektakle. U bë 5 vjet s'ka një spektakël e radio televizionit shqiptar që të përgatisi këngën. Kjo vjen edhe sepse mbas vitit 90 ne jemi të bombarduar nga muzika jo shqiptare, nga muzika amerikane. Këto e ka pas gjithë bota, jo vetëm ne. Edhe vendet tjera të lindjes mbas 90-s kanë qenë bombarduara. Por ama e ka fashën e ullët të artistëve dhe ato historikisht këngët skandaloze kanë bërë më klikime. Janë këngët e klikimeve, është dhe një star tjetër që vazhdon këndon. Po të shohësh edhe Gjorgjën, edhe Minën e famshme italiane, në koncertet e saj shkonin më pak se sa shkonin në koncertet e më vonë të Giovanotit, kur ishte në fillimet e veta. Kuptohet, masa, është masë. Ne nisim bisedën duke folur për Elvana Gjatër. Jo, nuk unë. Jo, unë e përmanda, po ti bëre një gjestë shumë. Thash, jo, gjestin e bëra me kuptim, se unë po flisja për autorët. Do më dhënë, ti për ma thej qik me kunja të që ka bërë këngë Elvana, do më dhënë. Jo, unë ishe i konstatime, ka bërë më vërte. Po, një më mirë, bravo i qofë që ka bërë një këngë. Unë nuk jam dakord me... Tekstin e kishte mizerabël, nuk dia e lexova tekstin, unë e lexova. Teksti ishte të merje malet. Shiko, po ai nuk është teksti i parë mizerabël. Domethënë, tekstin, këto tekste sot po shkruan. Ti po more këngët që dalin sot, bile sa i tekst është mirë. Mua më shqetëson një fakt tjetër, që nuk e dia ke vëre kohët e fundit që përdoret vetëm dialekti kosovar në këngët tonë. Dhe këtë se kanë kuptuar, nuk e di pse. Pse? E diti që me që ne përmendim në Sanremo, neni i parë i pranimit të një kënge është që të këndohet në gjuhë nacionale zyrtare. Me Nondir Limaj të Gigi D'Alessio, ose më mensit ashti, është bërë skandal se ai dal vivo në një come se t'avesse vaza, thaj. Do më thënë, përdori në mes të këngës, kur ishte live, një moment napoletanqëm. Qytet nga i shkrenar që vjen, u bën nami, sepse
do të promovosh gjuhën letrare. Dhe unë këtë mani që ka dalë ke këngët tona, nuk është ke Elvana, është ke gjithë këngëtarët, nuk është ke shumica. Nuk e di pse po këndohet me dialekt gegnisht. Pse? Ndoshta është më këndueshme gënjeshtja? Ja, nuk ka asnjë arsye. Dhe fakti tjetër që to tekse bëhen kështu, nuk është faj i këngëtarit, ideja s'kujt. Është faj i organizuesve. Sepse kur ti merr këngën dhe vendos për ta pranuar ose jo këngën në festival, aty përgjegjës si atij që ke zgjedhur atë këngë. Mirë, problemi në festivalin e rreth është zgjidh. Mjafton njëri si Gjergj Leka thotë këngët duan gjuhën standard edhe Po vendos pse nuk rregulla e sektora. bëjnë? Më fal, pse nuk e bëjnë? Po prap ky nuk e zgjidh problemin se janë me qindra këngë që bëhen çdo vit edhe bëhen Po flasim bëhen për me to tekstet festivalin. Edhe në botë ka me mira këngë që bëhen çdo ditë, por ndahen. Kush vlen për të shkuar një aktivitet serioz, kush vlen për të nominuar për Gremin, kush vlen për të nominuar, edhe kush është për masën. Se ka edhe njerëz që s'duan të mendohen kur dëgjojnë muzikë, ka dhe këngë me zhargon të pistë jashtë. Ken anglisht sa dush, por ama janë këngëtarë lejmit, e tjera, tim shumë mirë. Kur vim ke muzika serioze, flasim për i gjë tjetër. Ne po flasim dhe përsëris dhe njërë, për festivalin kombëtar shqiptar. Jo, ti e ndoqe me vëmendje apo ke ndjek copa copa? Jo, e kam ndjekur më shumë në YouTube mbasi ka mbaruar festivali. Sepse edhe unë isha punët e mia në periudhë të drejtës. A ke ndjekur këngët, po festivalin vet nuk e ke ndjekur, mënyrën se si E ndoqa natën e tretë. natën e tretë. Po mirë, ishte Natën e tretë e ndoqa. kështu që një ide e ke se çfarë ishte festivali. Nuk ishte festival. Jo, ishte festival, ishte një show, por nuk ishte festivali këngës. Kur thua këtë çka ke në mendje? Do me thënë që nga ana regjizoriale ishte përkryer, nga e folura ishte shumë i folur, po ishte shumë pak i kënduar. Po edhe këtu, unë kam përshtypjen që tentojnë të imitojnë Sanremon, ta shndrojnë nga Po festivali. Sanremo ka këngë. Ka, po bëhet dhe show. Ose do thosh aty t'i bim, pse pa tjetër duhet jenë 40 këngë? Më mirë zgjidh 20 këngë të sakta, ose 10 të sakta, se kene ka dhe gjëra, unë di lexoja më shumë këto statuset, unë s'para merrem shumë me interneti, po mi lexonte nusja, thash, shumë statuse, shumica janë mërirat vjetra, se kuptohet, janë mëri. Të tjera statuse të bukura dhe me analizat thella, unë kam lexuar, mund veçoj një, statusin e Pandilacos. Më pëlqeu, sepse a i thot, është një fenomen i përgjithshëm problemi i këngës shqiptare. Do me thënë, kënga shqiptare është njësoj si kur themi ne Tallavaja në mbyti. Pasaj, kur shef kush i ka bërë këngë dhe para Tallavas, ti kënë menja, se i kanë bërë profesionist. Po? Po. Këngët, edhe me fjalë... Ti s'ke bërë asnjë. Jo, më marrin keqen, dhe s'kam për të bërë, për dhe janë pa lek, derisa të desë shudo janë. Por problemi është që artin është vonë, themin e sot, pse po bëhet që, se kemi qenë vetë ne që e kemi prishur. Artistët e vërtet kemi qenë vetë ne që nuk i kemi thirrur. Dhe të thua sot ku është ka të ndisë festivali, ky është një gabim. Festivali ka vite që është kështu. Harrova fillimin e viteve 90, u bënte me playback. Festivali sot paktën një gjë pozitive, le ta them. Një gjë që e ka si Sanremo. Është tingëllimi i orkestrës live. Aty jemi njësoj me botën. Por, nuk mjafton, thot Napoletani, të kem domaten për të bërë picën e mirë, qofse s'kam brumin, dhe ujin e mirë për të bërë brumin. Neve kemi pas domaten, s'kemi pas të tjerët. Disa s'më pëlqejnë më dy gjëra, Gjergji, që ndoshta ti si ke vëre. Një e parë punës, aty këngëtarët ku shkon, ti po të shkosh tek festival, do biesh dakord me rregullat e lojës. Në fund, kur nuk fiton dhe ikën në shtëpi. Po. Ti e di që aty ka juri, Po, dhe vendosin ata, se vendos ti. Patjetër. Dhe unë pashtë Elvana Gjatën, që nuk fitoi festivalin, edhe tani ka ikur, edhe reagon sikur gjithë ne ja kemi borxhe, është njësoj sikur po na thot, këtë që më keni bërë, juve mua ja u kam vathën vesh. Ndërkohë çfarë ndodhish? Mori pjesë në një konkurs humbi. Me që dole ki kjo temë, se e dje që do kapeshe, unë kam një mendim tjetër. E para punës unë e njoh personalisht Elvanën. Dhe e kam njohur
në momentin që s'kishte as emër kur kam ardhur, madje ishte shoqe me një speakerën time në programin e parë që bëra këtu në Shqipëri kur erdha, një vajzë e thjesht, një vajzë që fliste bukur për muzikën dhe këngët që i pëlqenin. Tani, Elvana i është përshtatur tregut, nuk ka shkruar këngët Elvana. Shumica e sukseseve të Elvanës, temi ka filloj me Flor Mumajezin. Jo, po bëj një portret. Dhe ta dishti sa herë shara jo Elvan, sa kur më kanë sharë mu në njerë që mu më bënda përshtypje, pasaj më mësova, por sa e kanë sharë Elvanën kur ka dalë fillim nuk është asgjë. Do më dhëmë dhe përgjigje nuk jep ta. Po i bie pak gjatë dhe për shumë të tjerë që bëjnë këtë diskutime. Jemi të sigurt ne, në këtë rast, unë dhe ti, bashkëtesa fetare në Shqipëri, Mustafaj dhe Gjergji, a jemi të sigurt ne që Elvanës nuk i është premtuar hajde në festival se do marrë shpim me parë? Dhe ndoshta Elvana nuk e ka me njerëzit, dhe nuk e ka, sa mu e njofë, është vajzë me normë, është vajzë e mirë. Por ndoshta i është premtuar që po të vish do marrësh, do ikësh në Eurovision? Po me kjo do ishte rrugaçëria, po në qoftë do ishte kështu se. Nuk unë të tallesh me të gjitha ata që ndjekin. Njeriu ndjek një konkurs, kupton, ka dhe kërshërinë, ka dhe emocionin, kush do fitoj, si u vendos kjo përpara? Unë nuk e besoj absolutisht që tash konkurenca midis sidomos midis vajzave këngëtare në botë njihet dhe kene shumë më tepër. Në momentin që ishte Arilena që pati shumë sukses, në fundit me një këngë ka pas sukses me Nëntorin, dhe vjen në festival që diskutohet shumë çmimi i parë për një arsye se kompozitori ishte Maqedonas, Darko Dimitrov, por ama nuk mund të thuash që kënga e Arilenës ishte këngë e keqe. Madje, unë nuk e kisha dëgjuar akoma këngën e Elvanës, kur kam dëgjuar këngën e Arilenës. Dhe unë, ta them me bindje, në një nga këngët e bukura të realizuara të festivalit. Kënga e Elvanës, edhe nga mënyra si është shkruar, si është orkestruar dhe si është interpretuar në skenë, të dukesha sikur kënga kishte dalë në Eurovision. Ndaj, jemi të sigurt ne që nuk ka të drejtë ndoshta Elvana që ankohet, edhe mesazhet e saj nuk i drejtohen as Arilenës dhe as vëndit dytë, po i drejtohet atyre që ndoshta i kanë premtuar? Në fakt, në qoftë se ti e ke vëre, kur po lexoje ndarjet e çmimeve, prezantuesja e festivalit Dalketa Visiu mbeti e shokuar, e surprizuar, u kap me befasi. Me fjalë, kjo ishte ajo që unë lexoj aty. Edhe ishte e pakënaqur, mua më ka fyer. Do me thënë, ty të zgjuar që Alketa e dinte që do fiton dhe Elvana. Por në qoftë se nuk e dinte, mua më fiksua, me fjalë, në rastin më të mirë, ajo donte shumë dhe demonstroi hapur që donte fitonte. Ç'më duhet mua emocioni kësaj i prezantueses? Prezantuesja për mua nuk duhet të manifestojë asnjë lloj emocioni pozitiv apo negativ në favor të njërit apo të dëmtë. Unë këtë moment nuk e kam parë, e kam lexuar në për statuse. Ca thonë që dhe Kamerinin, dhomën ku ndroheshin, e kishte caktuar, se ne pasaj vazhdojmë hymë dhe në detaje. Mund t'ja dhe për të që ka dalë hapur. Alketa është një vajzë e zgjuar, ka kaq vjetë që bën atë zanat. Jo, është e mirë, është dita bëhet punë. Unë ndoshta do preferoja, ja them, edhe kur të takoj do t'ja them se kam një miqësi me Alketën dhe kam shumë stim për si profesioniste që është. Nuk më pëlqeu, ja them shumë sinqerisht. Kishte shumë të folura dhe pak këngë. Mund të justifikoj me faktin që ai ishte brumi dhe ato ndrime aq të shpeshta ndoshta të panevojshme të fustaneve, por duke njohur mënyrën e regjisë së verës që është gjithmonë ke luksi, po ta shohësh edhe ke Dance with Me, ke këto që bën vera, ka luks programi verës. Unë mendoj që festivali i këtij viti, edhe pse ne po bëjmë këtë diskutim, arriti të fitoj vetëm nga kjo gjë që po diskutohet kaq shumë. Sepse fatkeqësisht nuk është diskutuar kur, edhe kur ka pasur këngë të mira. Edhe ajo thoshte Valeria Marini, që filloi të bënte role dhe gjithë publiku italian dhe gazeta thoshte aman, derisa ishte Valeta, ishte mirë, tash që po bën role,
aty u bë më e famshme. Unë mendoj që të paktën këtu të vëshoja ka fituar, që është herë e parë që po flitet për festivalin. Jo, kjo është e vërtetë, është e vërtetë. Po Të i bëjmë shumë publicitet. në mënyrë të jashtëzakonshme. Po edhe është ndjekur ky festival, nuk e di pse. Pikërisht nga thashë them. Ndoshta për shkak të verës, ndoshta për shkak, nuk e di, për lloj publiciteti. Shiko, unë lexova edhe një status të ish zyshës time, unë e kam shumë gjanë, dua shumë Diana Ziu. Madje mund të them që polemika ka filluar me statuset e Diana Ziut, që ishin shumë direkte dhe pasaj kaluan dhe personale. Në disa nga këto statuse, një pjesë e këtyre fjalëve të thëna nga Diana për sa i përket organizimit festivalit ishin shumë vërtetë. Do iqja anën personale, kur përmenden me emra njerëzit. Por, në qoftë se janë të vërteta atë që, për shembull, të vendosi për këngën duhet të jetë regjisorja e zemë dhe jo një komision profesionistësh, por unë nuk ma do mendja. Domethënë këtu nga Diana Ziu kanë filluar gjithë statuset. Por edhe fakti që Elvana Gjata, që të themi të drejtën, është një idull në rinin shqiptare. Sot në konkurset që bëhen private të këngëtarëve gjithë duan të jenë Elvana Gjata, si dikur gjithë deshin të ishin Vacezela. Pse? Po se ka pas dhe këngë të bukura Elvana që kanë mbetur. Te iqim anën komerciale, po ka pas dhe këngë të bukura. Kazare? Shiko, fakti që ajo doli dhe pati, se them do dhe fjalë të ndënjura, të këndoj me një orkestër live, do me thënë që ajo ishte e bindur nafsit e veta. Jo, po ti, për ty, ka fuqi vokale, ka? Ti bie shkurt. Në festival, këtë ta them dhe unë që kam 20 vjetë, kur del aty në sken, duhet bësh një llogari që jep as 50% të aftësive që ke. Elvana ka dhënë më pak se 50%. Unë e kam dëgjuar live dhe diku tjetër, gjatë verës, që këndoj një këngë, kuptohet, nuk mund të kesh kur nivelin si në regjistrim, por sot është guximi dhe ka ikur koha e zërave të Whitney Houstonit, të themi drejtën. Unë bëj një program të tillë, na ishte njerë muzika dhe edhe kur i vë ato inserte, më shkojnë lotë, se e di që nuk do kthehen më. Dhe që nga programet më të mira që bëhen në regionin shqiptare, me qëra fjalla. Falenderoj. Dhe i shoh nder dhe në lot nga syt me gjithmonë, edhe pse në montazh dhe i dëgjoj nga 100 herë, se e di që nuk do kthehen më. Është e kot që ne themi pse Elvana Gjata nuk është Whitney Houston. Nuk është dhe nuk do jetë kur, por ama do të marr një shembull për të mbyllur dhe shumë gojë. Ke një Madonna që ka 50 vjetë që kënon që vetëm këngëtares është. Po është një show girl. Ditë mbaj skenën dhe ditë shesi veten. Madonna jonë është Elvana Gjata. Në qoftë se do futemi ke Arilena Ara, vokalisht është më e përgatitur. Por, të gjitha këto duhen vënë në një kandar, në një balancë. Se nuk mund të thuash dhe diçka, që kënga Elvanës ishte për të hedhur tej. Në këngët që unë dëgjova në festival, nuk do ishte gabim dhe po të merë të shpim në parë. Dhe, një gjë tjetër, se edhe kërcënime në arim, në më thënë, po flasim për jurin, e pare punës, unë ato të huaj që ishin atje, që ishin zjedh, nuk e di, kush i ka zjedh, as i kam digju në jerë, as do më thënë, ke plot profesionist shqiptar, që mund t'i thrasës. Shumë nuk duan të shkojnë, sepse nuk duan për plasën, por, në qëmë se flasim për Mikaela Mingën, se nuk e di, tjetërën poetën nuk e njo, zonjën Petro, po përsa njo Mikaela Mingën, e di që është një kritike muzike 24 karatë. Dhe jam i bindur që si ka pëlqy kënga dhe i ka dhënë ato pikë, nuk e ka paguar kusht, themi, për t'i dhënë. Por, pse populli jonë ka haruar diçka? Në të vetë me një uri ku unë ka marrë pjesë, ka kaq vjetë për para, nuk e mbaj mund. Numrin e festivalit, që t'i qetësoj gjakra pak të muqit. Kemi qenë në juri, ka qenë Agim Krajka, ka qenë Baton Axhiu, ka qenë dhe Rudina Magjistari, ka qenë ndjes pas Gjergj Gjovani dhe Skëndera Albani. Dhe kanë qenë në konkurim 2 këngë për të marrë çmim. Kënga që iku në Eurovision me Olta Bokën, Zemrën Lampeng, dhe një duet i Flaka Krelanit me një tjetër që ishte Edmond Xhulalit. E gjithë juria, deri në fund, deshtja jepte duetit. Në fund fare, duetit i kanë dhënë 0 pikë, Alban Skënderaj dhe ndjes pas Gjergj Gjovani, dhe e mori Zemrën Lampeng. Dhe nuk u bëhë skandal, nuk u diskutua kaj shumë.
0 pik, jo 2. 0 njëri, 0 tjetri. Do me thënë, dhe ne tjerët e juristë na u duk vetja, na kanë fyer, sepse ne i dham 20, ata 0. Pse nuk u diskutua kaq shumë? Pasa në fundit. Këtu po diskutohet se po flasim për Elvana Gjatin dhe flasim për Ari Lenën, që sot janë në majën e muzikës shqiptare. Pastaj, se duhet tishin, apo duhet tishin hysh muhabet tjetër, po ndërsa ti i ke thirrur një festival, detyra e organizatorëve të festivalit është i trajtojë të gjithë interpretuesët dhe autorët njësoj, se bëjnë garë. Dhe unë këtë nuk e dija, nëse është e vërtet kjo që më thua që vetë Alketa që ka gjendur keq me marrjen e çmimit. Po e manifestoi aty, pastaj e shpreu edhe mbrapa me mesazhet që ka shkruar në rrjetet sociale. E po ky është gabim atë. Të kërkoj falje Elvana Gjata. Kjo që ndodhi unë nuk e prisja. Nuk e di çka ka pas mendje, po që kërkoj falje, po. Unë mendoj që janë shumë, që si dhe ti flet pa qime në gjuhë, siç e thohet, unë mendoj që peshku qelbes nga koka. Unë jam i bindur që problemet vinë nga ata që kanë konceptuar në mënyrë të tillë festivalin dhe s'është ky vit. U bë 20 vjetësh. Unë do kisha qenë ta drejtoje ti në festival, jo ta drejtoje, jo ta prezantoje, ti ishe ti përgjegjësi. Nuk e bëj dot. Dhe sa për sqarim, një gjë, unë e kam shpallur disa ditë më parë në programin tim, unë po bëj një festival timin. Do bësh festival tënd? Ja, po e them ke ty për festivali. Unë mora shprehjen e famshme I Have a Dream, unë kam një ëndër të Luther Kingut, sepse nuk e ke iden sa këngëtar dhe autor, jo vetëm brezit tim ka, që janë luftuar, nuk kanë dalë në festivale, dhe unë gjeta një formulë, ti thras të gjithë, dhe të njëjtën këngë ta këndoj i riu bashkë me të vjetri. Në bashkëpunim me cilën televizion? Me 24. Dhe ky festival do filloj të promovohet në janar, deri në maj në finalet që do bëhen. Dhe të gjithin, sa për sqarim, po e bëj me lekët e mia dhe me sponsor që do gjej vetë. Sepse, për të thënë që ne kemi mundësi të ruajmë këngën shqiptare, unë nuk jam i vjetër në mendim, jam i vjetër me mosh dhe shqyqyr, se më ka vlejt të mësoj shumë gjëra. Me mosh po, me mosh jam. Si bëjmë ato gjona që kanë bërë ca vite përpara. Mo dhe gjeli kemi informuar. Tash se çfarë gjona nuk i themi në program. Problemi është këtu. Mua më ka pjekur jeta në një gjë që kam kuptuar dhe gabimet që kam bërë. Fal situatave dhe fal njerëzve që kanë pas fatin të njoh. Dhe mendoj që Shqipëria duhet të ketë festival. Shqipëria sot gjendet në pikë të hallit. Ore, nuk thash kot peshku qelbet nga koka. Nuk po bëhet asgjë, as për artin, as për muzikën, as për teatrin, çfarë presim ne të bëhet për një festival. Sa festivale ke në Shqipëri? Vjen mirë që nga kjo studio marrim vesh një lajm, nga biseda me ty marrim vesh një lajm të ri, së shpejti do kemi një festival të Gjergj Legës. Ta bëj me shumë shpirt. Me shumë zemër. Gjergj Lega ishte kënaqësi si gjithmonë që të pa këtu. Kënaqësia është gjithmonë e imja, sidomos kur jam këtu. Rafsh, kjo është biseda që unë pata me Gjergj Legën. Të ftuarën tjetër e kam gjithashtu të lidhur me festivalin, e kam marrë çmimin e tretë, quhet Sara Bayraktar. Me këngën Adrian Ilës. Një nga këngët që vlerësova më shumë në festival dhe për një arsye tjetër, që është pikërisht ajo që unë dua të bëj në festivalin tim. Që mos shifet më paraqitja e jashtme, të shihet talenti, ajo nuk është ajo që ka Rilena, ajo dha mirësi në publiku e deshte për mirësinë dhe thjeshtësinë që ajo dha në skenë. Ja pra që këngët e vërteta publiku i do. E ftuara tjetër do të jetë Sara Bayraktari.